Si që kemi informuar edhe ma herët, do thotë të gjitha vendvotimet janë hapër në kohën e duhur dhe gjermë tani, si pas raporteve nga vendvotimet, nuk kemi kur asnjë farë penges apo probleme në për vendvotime. Si pas raporteve, prap tash po a them se, si pas raporteve të orës 13:30, ne i bëm ato logaritet tona të para në trupi, si trupunues dhe erdhëm në përfundim të një përqindje të caktuar. Nga numëri i përgjithshëm i votuesve, deri në orën 13:30, do thotë kanë votuar, po shkoj edhe me shifra, do thotë 3.127 votues. Çka nënkupton se me përqindje i bje diku 17%, ose ndoshta mbi 17% pak. Po shpresojmë se, si gjithherë tek ne, për shkak të obligimeve shtëpiake, shpresojmë që tash në kohët e pasdites, besojmë që numri edhe do të jetë edhe shumë më i madh i votuesve. Presim një fluks shumë më të madh që të rritet edhe përqindja kuptohet. Nuk është regjistruar gjermë tani ndonjë parregullsi apo ndonjë incident nuk ka pasur, shpresojmë që kështu edhe të vazhdojë gjerë në fund. Parashohmi diku mas orës 5 apo ka ora 5 prap një përqindje prap tani. Ti marrim rezultatet dhe shpresojmë se që do të jetë njoftuar.